Moonlighting edhe extension duke ndëruar pra viktimen. Temptation, jo extension. Extension, thashme. Extension, jo në ato flokë që nxitën. Po qështë po amin kjo? Temptation. Extension, okej. Okay. Extension, pa, nëse nuk e ke ditë ti dhe krejt burat që po në dëgjojnë, jo në ato flokë që nxitën. Kjo nuk është extension. Tentacion. XXX Tentacion ose XXX Temptation. Ok, extension, temptation. Qa të jena. E dhe gju Moonlight. Por në anën tjetër e kena një lajmë, po kësa më festiv. Lajmë festiv është... Qësi lajmë për lypën. Qësi lajmë për lypën, great. Në fakt, cilat janë 10 prej mënyrave më të qudetshme dhe interesante për me fitu pare. E 10 është bëri pare duke u bo mik i dikujt. Ka njerëz në përbot që paguin veç më bo shoku i ti. Ku i haver. Ku i haver që në zëte ora haver. E dyta është shqitja virgjë Riz fatkeqësisht pra që ekziston ende dhe është një temë që s'po du më prek më shumë, po është da. Në këtë top 10-she. Luajtja e videolojrave, e dim që është një prej top profesioneve kove të fundit, i kemi edhe djemë tonë... Që fiton pare të lujtë lujtë videolojra, po. Black News Eagles i kemi djemë. Po, këta kështu, po, veç me nëva kështu, po, okej. Po, në anën tjetër edhe kështu adin që shpo fitojnë pare. Me të farë ylla, me do 4 ora, diçka. Përveç yllave dhe 4 orave, për shembull, ti e luan një lojë në stas, edhe bëhesh shumë ekspert qasaj dhe anisë një çizon veten, edhe veç e publikojnë në YouTube, mandej njerëz të tjerë e kthyrin trikat që ti i përdor për me fitu, edhe është një prej profesioneve kogja që po po paguhet, domethën shpitonin, që shihet unaj të lujt, e publikojnë me tani jeta keqe. Shitja e ajrit, shitja e ajrit, domethën ajri në varsi në disa vende të ndryshme të Amerikës me vete se do ajër me vete. Ajri po kushtoj ka 14 deri në 20 dollar. Wow. Disa zona janë shumë të ndotura që njerëzit bojnë përpjekje proper me shiuat ajrin e pastër, edhe ti e pagun ajrin e pastër. Tjetër, po moj kanë me bupare njerëzit edhe nga shitja qumshtit të gjirit. Në fakt, ka në përbandet ndryshme bankat që e mbledhin qumshtin e gjirit, edhe më pas ju japet fmive cilë të janë të lindun para kohës e diçka, sepse dhjetë që qumshti i gjirit është më i mire. Mirë po mundëni edhe me shit. Unë e ku pasë dhe yjet i përdorin qëto, se zdojnë me app gji vetë dhe përdorin edhe është një metodë, me tonë që e runë. Tjetër, fitimi parave duke fjetur, edhe që të në përbese që kësha po shumë pare. One veç 24 të fundi që po milioner. ka testus të shtretërve të ndryshëm, edhe testus të hullumtimeve të ndryshme, ata cilë të bojnë programe, pra një testus i shtratit, me komoditën të të pojtë, definitivisht komodita home, nëse jeni tuk e nga dëgju dikush nga menagjimit, që ku jemi dy kandidat, mi provu dy shekat e ri edhe mi vërtetu që derin një 16 orën e më pa u gjuesh, kështo, ta manë si arush, që kanë edhe një për reklamave. Tjetër është edhe fitimi parave duke shi u shqem, këto si qa kësha thonë. Unë e me vogë, mi bani një mini pasurit të letë. Atërë, ti e kandidati për krymi për këto. Paguajnë për me bljef pje alkoholike. Në shtetët e bashkume, pjet alkoholike bljehen veç mas moshës 21 vjeqare, për dirisa në Evropë edhim prej moshës 18 vjeqare, edhe në pabet të ndryshme apo në marketin e liquor store, ata cilë kjo nën mosh, i paguin këta pak ma të mbej për mjë bje alkohol. Gjithë që ka në situatët të tila kam dëshmuar. Në anën tjetër në vendin e dytë si mënyra për me bo pare mës letë dhe mës interesanti është edhe shqitja e spermës edhe e qelizave ves. Dhe në anën tjetër e kemi shqitjen e mbetjeve njërzori që ke shumeron së këtu me diskutu ma shumë për ta në këtë mëngjes. Po këtu tjera para prakesh kënë interesant, pra njerës të paguin për gjithë shka, mundën i mu pagu për gjithë shka, jene edhe hullumtani në shtaj u dëmë fati edhe bari pare të flajt, të hunger, të night. Sidomos të flajt, Lucid Dreams, Juicy World.